Përshëndetje, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, ju falenderoj për mundësinë që na dhatë për këtë intervistë shkurtër telefonike. Ndërkohë, si duket situata në Kosovë? Juve jeni një ndër 4 personat për cilët prokuroria ka prerë flet arrestet. Po, në fakt, se parim duhet të them që situata sot në Kosovë, që nga 25 gushti, pra që nga data kur Isa Mustafa ka nënshkruar marrëveshjet e dëmshme që janë për Republikën e Kosovës, pra atë për Zajernicën dhe atë për demarkacionin e Malin e Zi, nuk mund të themi që situata sot në Kosovë është normale, pra situata sot në Kosovë është tensionuar, është jashtë zakonshme dhe gjithë këti tensionimi kanë para prima veshjet e dëmshme të Isa Mustafës. Ju dini që opozita gjatë gjithë kësaj kohë pra po bëhen më shumë se 2 muaj me këmbgulje ka kundështuar këto marrëveshje, pra edhe përmes peticionit që është peticioni më i madh prej pas luftës ku ka mbi 200.000 qytetarë të cilët kanë dalë kundër këtyre marrëveshjeve për një kohë tjetër të shkurtër. Po ashtu kemi organizuar veprime të ndryshme, qoftë jashtë kuvendit, qoftë brenda kuvendit. Mirë po Isa Mustafa në vazhdimësi ka injoruar edhe kundështimet pra të opozitës dhe qytetarëve të Republikës së Kosovës. Pra ai ka vendosur që t'i qëndrojë besnik zajetnicës dhe natyrisht që veprimet e opozitës janë në përputhje me realitetin që është në Kosovë, sepse për një mend realiteti sot është tepër i tensionuar, sepse ne po rrezikohemi prej bosnjëzimit dhe faljes së territorit Malit Zi. Pra pas gjithë këtyre veprime opozitare, natyrisht që Isa Mustafa i cili e ka në kontroll gjithë sistemin aktualisht, po e përdor pra pikrisht këtë sistem për ta shtypur opozitën, pra në këtë drejtim edhe mund të thuhen se janë veprimet e institucioneve të drejtësisë, pra për urtër arrestin që e kanë shuar në drejtim të deputetëve të opozitës. Pra po e shihni që me çdo formë po tentojnë që ta zbrapsin opozitën përmes kërcënimeve të prokurorisë, mirë po ja bëjnë në dije edhe Isa Mustafa të rëndin të gjithë qeverisë që ne nuk do të ndalemi derisa të njëjtat marrëveshje do të shbëhen. Pra ndërkohë zonja Agju, ju kërkojnë ndjesë, ju ndërpres, por ju ndërkohë kur thoni se nuk do të ndalemi, nën kuptoni se do të vijoni me të tillë mënyra protestash, pra me hedhje gazi lociellës në ambientet e kuvendit? Po, ne kemi thënë në vazhdimësi që do t'i ndërmarim qita mjetet që do t'a ndalojmë marrëveshjet e dëmshme, pra hedhja gazit lociellës në kuvend ka për qëllim mbrojtjen e kuvendit dhe Republikës nga abuzimet që po ja bën qeveria. Pra nuk e ka në cak asnjë person konkret, mirë po po mbron në fakt kuvendin nga shfrytëzimi që po ja bën qeveria. Nuk mund kthehet as kuvendi Republikës në normalitet për sa kohë ne po rrezikohemi nga bosnjëzimi. Dhe për këtë arsye ne jemi tepër të fortë në drejtim të kundështimit të këtyre marrëveshjeve. E qartë, po ndërkohë juve i keni reflektuar mirë të tilla hapa pasi ka marrë kritika dhe nga ndërkombëtarët. Po ju pyesja, a i keni menduar mirë të tilla veprime pasi sigurisht të tilla mënyra manifestimesh apo protestash në ambientet e kuvendit të Kosovës kanë marrë kritika edhe nga institucionet ndërkombëtare? Po, atërsa i përket kësaj, mund duhet të them që i vet një avdhun në gjithë këtë farmesje Zajednica. Pra, nga kjo po rrezikohemi, nga dhuna e vërtet pra në këtë mesër Zajednica. Dhe natyrisht që veprimet e opozitës mund të mos duken mirë, ama janë të vetmet veprime për momentin, për shkak se ne jemi munduar në të gjitha format që t'ja bëjmë qeverisë Mustafa me dije që këto marrëveshje janë tepër të dëmshme, edhe përmes peticionit, madje është kërkuar edhe referendum, por kryeministri Mustafa i ka injoruar edhe referendumin, pra janë të vetmet mjete që aktualisht i kemi në dispozicion, sepse një qeveri si që është kjo e Isa Mustafës, që në fakt janë komplet një qeveri kriminale, po mundohet me çdo kusht të mbrojë zajednicën, andaj edhe ne jemi vetuar para së gjitha që të mbrojmë interesat e qytetarëve të Republikës Kosovës, andaj edhe veprimet tona janë të domosdoshme. Por, ndërkohë, zonja Agju, më lejoni t'ju them edhe diçka tjetër, më tepër në formën e një pyetje. Duket sikur të tilla veprime nuk kanë ndaluar kuvendin të ndërmarë hapat e mëtejshëm, për shembull ditën e sotme, për miratimin e draftit projekt buxhetit, madje edhe pa praninë tuaj. Çfarë do thotë kjo? Ju ndërkohë do të vijoni me të tilla manifestime, pavarësisht se nuk po merren parasysh her pas here? Cila mbajt është një seancë ilegale, për shkak se është mbajtur në shpërputhje me gjitha rregullat e kuvendit, në shpërputhje me kushtetutën e Republikës Kosovës. Ne si deputet opozitar kemi insistuar që të vijmë në atë mbledhje, po jemi penguar nga sigurimi të cilët edhe na kanë dhënuar.
fizikisht dhe pra me urdhra politik të pushtetit kanë tentuar që të na ndalin edhe hyrjen atje. E natyrisht që kjo nuk mund quhet seancë normale, përveç se një seancë ilegale. Është e vëmshme në fakt kjo tendenca e deputetëve të opozitës dhe qeverisë që me çdo kusht të dalë në mbrojtje të zajednicës dhe të kthehet në normalitet. Mirë po, ne nuk mund ta konsiderojmë që kjo është një seancë normale, po vetë është seancë ilegale. Dhe natyrisht që pas gjithë këtyre që ta ndodhën sot, ne nuk do të zëmbrafëtemi, do të vazhdojmë në kundërshtimin ton të fuqishëm kundër këtyre marrëveshjeve. E qartë, zonja Xhi, unë ju falenderoj shumë, ju uroj punë të mbarë dhe shpresojmë të dëgjojmë edhe në të ardhmen nga ju. Faleminderit shumë, miru pafshim. Miru pafshim.